Prej 3 vjetësh jemi angazhuar në një proces reformash thella për të bërë shtet. Reforma të cilat askush përpara nesh. Jo thjesht nuk i nisi, po as nuk mendoi se mund të bëhen në Shqipëri. Sepse, dhe këtë unë sot e besoj përfundimisht, ata që qeverisën më parë, nuk kishin si hynin peripecive të reformat vështira, për deri sa nuk e besonin as vetë se Shqipëria mund të bëhet. Ata nuk e besonin se Shqipëria mund të bëhet. Një vënd ku drita e semaforit kanë të njëtën ngjyrë, si për njerëzit zakonshëm, ashtu dhe për njerëzit me pushtet. Ata nuk e besonin se Shqipëria mund të bëhet. Një vënd ku mund të ndalohen, njërë e mirë në dërtinët paleje, në tokën e shtetit apo në tokën e tjetrit. Ose të bëhet një vënd ku mund ndalohet duhani në ambjente publike. Ata nuk e besonin se Shqipëria mund të bëhet një vënd ku mund të paguaj energjin që konsumojnë që të gjithë. Apo ku diploma merret me dije, jo me para ose me parti. Ata nuk e besonin se Shqipëria mund të bëhet një vënd ku uji mund shkojnë në çdo parcel dhe ku turistët munduan të shkojnë gjithnjë më të shumtë në çdo qytet të këtij territori plot mrekullira. Madje ata nuk e besonin as që Shqipëria mund të kishte më shumë se një qytet vetëm, Tiranë. Më shumë se sa një shesh qyteti, një muze dhe një teatr dhe këto sa për të largohen në kryeqytet. Më shumë se sa një stadium normal dhe atë në gjendje të mirë po në Tiranë. Ata që qeverisën këtë vend më parë, nuk besojnë as sot e gjithë ditën. Dhe s'kan për ta besuar asnjëherë që Shqipëria mund të ketë një sistem drejtësie ku ligji dhe jo leku. Prandaj se kush ka drejt dhe kush ka faj. Prandaj dhe vazhdojnë ta pengojnë herë duke gjuajtur me gur dhe herë duke hedhur gurin e fshehur dorën, reformën historike në drejtësi. Ata besonin dhe besojnë tek pushteti. Jo tek Shqipëria, ku shteti u shërben qytetarëve, dhe njerëzit me pushtet janë në shërbim të shtetit. Pikërisht, besimi se Shqipëria mund bëhet më ka sjellë mua këtu, në këtë zyrë, dhe bindja se Shqipëria jo vetëm duhet, po do të bëhet shteti që na ka munguar në 20 e kusur vjet lirie pa rend ligjor dhe as rend rrugor, më mban mua në kryet kësaj detyre. Dhe me këtë bindje, që ne duhet dhe mund të bëjmë shtet, kemi qeverisur dhe do të vazhdojmë të qeverisim, duke nisur dhe çuar përpara reforma, cilat mendojeni pak, po të ishin filluar 20 e kusur vjet më parë, do të kishim bërë sot Shqipërinë një vend krejt tjetër. Nga ky që kemi plot plagë, të mëdha dhe probleme pa numër të trashëguara, qysh se kemi marrë detyrën të qeverisim, vetëm 3 vjet më parë. Me këtë bindje, kemi reformuar më në fund nivelin e dytë të qeverisës vendit, duke krijuar 61 njësi vendore që mund të bëjnë zhvillim, ekonomi, sukses, pas 25 vjetësh të humbura në çorganizimin e organizuar të afro 400 bashkive e komunave që sollin vetëm probleme. Me këtë bindje kemi hapur kantierin e reformave në çdo sektor, nga rendi e siguria tek drejtësia dhe administrata publike, nga ekonomia tek energjia, nga taksat tek pensionet e ndihma ekonomike, nga tekstet e shkollës qysh në bankën e klasës parë, tek arsimi i lartë dhe tek ai profesional, nga shëndetësia tek bujqësia, nga shërbimet për qytetarin tek diplomacia në shërbim të interesave të Shqipërisë dhe të nevojave të shqiptarëve jashtë atdheut. E gjithë ngrehina e shtetit sot është përfshirë në një kantier reformash, ku erës ndryshimit i kundërvijen korrente presionash antireformisme nga më të ndryshme. Nga një anë, rezistenca, inercia, e mënyrës tradicionale dhe të parit dhe të bërit gjërave në këtë vend. Nga anë tjetër, rezistenca e qëndrave të çfarëdollojshme, të interesave, të prekura, apo të kërcënuara nga ndryshimi i status quo që sjellin reformat.
dhe përballë orë çast. Rezistenca e të gjitha shtresave të kalburat politikës vjetër që jeton në Balt dhe Baltos ku mundet, sa mundet, këtë mundet. Reformat për të bërë shtet janë operacione të rënda. Ato shoqërohen me masa padëshirueshme, të cilat shpesh u ngjajnë ilaçeve të hidhura. Reformat kërkojnë kurajë të madhe dhe një durim të posaçëm, sepse shkaktojnë vështirësi të reja, shpesh të papërballueshme në dukje dhe stres, përpara se sa të fillojnë të japin pak nga pak rezultate. Reformat tona kanë nisur tani më të japin rezultate të para, por na duhet çdo ditë punë më e madhe, e këmbgulje më e fortë. Dhe sigurisht duhet kohë e domosdoshme e durim shëmbullor për t'i çuar përpara këto reforma dhe për të marrë në këtë rrugë të re rezultate ende shumë më të prekshme, vit pas viti, hap pas hapi, në çdo sektor. Në këtë vit që po mbyllet pas 3 vjetësh përpjekje dhe mundime në rrugën e reformave, ne kemi vendosur që të mos presim më shumë për t'i ndarë, për mes ndarjes një sasie të madhe të ardhurash buxhetore, frytet e para të reformave, me të gjitha ata që në fund fundit i garantojnë reformat me punën e me sakrificat e tyre në shërbim të shtetit. Gjykojmë se është koha, jo thjesht për të rritur rrogat për mësuesit, mjekët, e infermieret, policët, e ushtarakët dhe të gjithë punonjësit e shtetit me radhë. Por është koha për t'i dhënë po ashtu, përmes një rritje shumë të ndjeshme të rrogave, të gjithë sa i forcët madhe mbështetëse të reformave, të gjitha familjeve, të atyre që punojnë për shtetin e Shqipërinë që duan të bëjmë, mesazhin e qartë të vetëdijesimet kësaj shumice qeverisë, se roli i tyre është i pazëvendësueshëm për t'i çuar përpara reforma. Familjet e tyre meritojnë të marrin sot një shpërblim domethënës nga reformat që vërtet jemi ne që udhëheqim, por është mbështetja e njerëzve të këtij vendi që i bën të mundura. Ashtu siç është koha po ashtu për t'u dhënë të gjithë pensionistët e Shqipërisë një mesazh kuptim plot, respektin rreth parë për madhështinë njerëzore me të cilën përballojnë jetën e tyre as pak lehtë, rreth parë për shkak të pensionit aq të ulët. Edhe pse në këtë pikë duhet ta bëj shumë të qartë vetdijen time, se sa do të bëjmë ne për pensionistët, s'do të jetë dot asnjëherë aq sa do të donim ne të ishte. Dhe lëre pastaj aq sa prindit tanë shtrenjtë kanë merituar me kohë me vakt, deri në muzgun e një jetë të kaluar me një punë aq të mundimshme dhe të shpërblyer si mos më keq. E pra, sot qeveria është bërë gati të spostojë nga buxheti i shtetit në buxhetet familjare të punonjësve e të pensionistëve plot 100 milion dollar. Kjo është me herë shuma më e madhe e vendi në dispozicion të familjeve në një vit vetëm për rroga e pension. Sa për të pasur një ide, qeveria më pashme ndau nga buxheti i shtetit për rroga e pensione 124 milion dollar në 8 vjet. Ndërsa ne jo vetëm ndajmë në një vit vetëm buxhetor 100 milion dollar, po duke llogaritur edhe 100.4 milion dollar që janë ndarë në këta 3 vjet nga ulja e taksës mbi rrogën, plus 40 milion dollar nga një njëti mekanizëm i uljes taksës vitin e ardhshëm, arrim që falë kësaj faze të parë reformash të spostojmë në buxhetet familjare të punonjësve tanë dhe të pensionistëve 240.4 milion dollar brenda një mandati vetë. Pra ne, në një mandat, ndaj nga buxheti i shtetit për të rritur fuqinë blerëse të punonjësve të shtetit dhe të pensionistëve, dy fishin e parave që qeveria e mbarshme ndau në dy mandate të marra së bashku. Po nuk mbaron këtu llogaria, sepse ulja e taksës mbi rrogën ka bërë që ne të ndajmë nga buxheti i shtetit dhe 300 milion dollar në këto vite për buxhetet familjare të punonjësve të sektorit privat. Kështu,
po të mbledhim kontributin total të një mandati të kësaj qeverie për rritjen e të ardhurave të të gjithë punonjësve në shtet apo në privat dhe pensionistëve po ashtu, shifra e një mandati arrin plot 540 milion dollar që nga buxheti i shtetit janë spostuar në buxhetet familjare, që do të thotë nëse qeveria e mbarshme në 8 vjet ndau vetëm 124 milion dollar nga të ardhurat e shtetit për të rritur të ardhurat e familjeve, kjo qeveri në vetëm 4 vjet ndan 540 milion dollar. Dhe nuk po bëj këtu llogarin tjetër, se sa u mori mbrapsh përmes taksës famkeqe, të sheshtës famshme, qeveria e shkuar punojësve të shtetit nga ato 124 milion që dha në 8 vjet për rroga e për pensione. E di që shumë kujt në një mjedis kaq të ndotur nga balta e përditshme e akuzave, shpifjeve, gënjeshtrave, ku çdo ditë injektohen sasira maramëndse të helmit të dëshpërimit tek kushdo që ja vë veshin me ose pa dashje kazanit politikës së mbrapsht dhe medjave që i vënë pas avazit të atij kazani, këto shifra që porështoj këtu mund t'i duken në rastin më të mirë si një çudi e vështirë për t'u besuar dhe në rastin më të keq si një fantazi e papëlqyeshme. Por jo, nuk janë as pak çudi, po janë vetëm rezultatet e një qeverisje të përgjeshme trevjeçare. Kjo qeveri e pranoi mund mos e ketë aftësinë ta tregojë sa duhet dhe si duhet ndjeshmërinë e saj të fortë ndaj ekonomisë familjare të njerëzve të këtij vendi. Por kjo qeveri e ka, pas më të vonë ndryshim, meritën që ka zbatuar besnikrisht një politikë të ardhurash të bazuar në parimin më shumë për atë që fiton më pak. Fantazi këto shifra nuk janë jo, sepse çdo njeri këtij vendi që jeton me një rrog për punën që bën në shtet apo në privat, e kalkulloi fare ta bëj sot dhe nesër llogarinë në xhepin e tij. Por unë nuk dua në radhë të parë që krahasimi i 540 milion dollarëve në 4 vjet me 124 milion dollar në 8 vjet duket si një tentativë për t'ju thënë punonjësve dhe pensionistëve se kemi bërë ndonjë mrekulli për ta. Apo qoftë dhe të duket se jemi të kënaqur me kaq sa kemi bërë. Edhe pse koha që kemi pasur në dispozicion ka qenë tmerrësisht e shkurtër në raport me vitet e panumërta të keqqeverisjes më parshme dhe me malin e problemeve që në ra barat punojmë për të sheshuar hap pas hapi. Jo, ne nuk kemi bërë asnjë mrekulli dhe nuk jemi të kënaqur me kaq sa kemi mundur të bëjmë deri tani. Është vërtet me rritjen e re të rrogave për të gjithë punojësit tanë. Duke filluar nga 1 mars i vitit që vjen, ne nuk do të jemi më vendi i fundit në rajon, as për rrogën më të ulët, as për rrogën mesatare, dhe as për atë maksimale në administratën shtetërore. Qoftë ata që marrin aktualisht rrogë minimale në shtet, dhe qoftë ata që marrin rrogë mesatare, kanë prej 3 vjetësh taksën më të ulët mbi pagën në gjithë rajonin tonë, por kanë dhe rrogën më të ulët. Nga 1 mars i 2017, do të vazhdojnë të kenë taksën më të ulët, por rroga minimale për punojësit e shtetit tek ne do të jetë më e lartë se sa në Kosovë, në Malin e Zi dhe në Serbi dhe fare pak më e ulët se sa në Maqedoni, sepse ne do arrisim me rreth 35%. Ndërsa rroga mesatare do të bëhet më e lartë se sa në Kosovë e në Serbi dhe do të jetë më afër mesatares në Maqedoni. Por thënë këto, dua t'i siguroj të gjithë se për mua kjo nuk quhet mjaft. Asgjë nuk është mjaft. Asnjë rezultat që kemi arritur në këto 3 vjet vështira nuk është mjaft. As kjo rritje e fortë rrogash nuk ka se si të jetë mjaft. Jo vetëm sepse nevojat e Shqipërisë dhe shqiptarëve janë ende shumë më të mëdha, por edhe sepse ambicia ime, ambicia jonë për Shqipërinë është shumë më e madhe. Faleminderit.